edhe Fationi Kuqaj në këndin e së vërtetës. Në fakt, Fationi si personazh shumë i komentuar dhe që bën zhurm kudo që shkon. Ne s'kishim se si të linim pa të të marrë disa përgjigje nga këto pyetjet tona pikante që ti do na tregosh drejt për drejt, apo jo? Gjithmonë jam treguar. Patjetër. Atëherë, direkt në temë, Fation. Ke shprehur që je single sepse vajzat nuk kanë besim tek ty. Ti vazhdon të jesh single një herë? Unë vazhdoj të jem single, por që e kam nuk ka qenë kjo kontent koncepti që është thënë, por kam thënë kur kam qenë adoleshent, ka ndodhur shumë gjëra që vajzat nuk kanë besim. Por çdo gjë vjen me kohën, e kupton? Po çfarë do bëhet ishte një vajzë të kishte besim tek ty? Thjesht i lija kohën, asgjë më tepër. Ti lije kohën. Po. Okej, sa kohë ke single dhe pse është 338 ditë single me plot kuptimin e fjalës. Hyç fatan. Mirë. Po. Cila ka qenë arsyeja jote ndarjes i nderuar? Mos përshtatja mund ta quaj. Mos përputhje karakteri. Po, njëna këto. A, Fation, s'po tregosh dhe ka që si sinqer. Jo, kjo ka qenë, realisht. Atëherë, ke thënë që do një lidhje serioze tashmë dhe i ke lënë këto aventura. Jo, shikoj çik. Çfarë karakteristikash duhet ketë vajza e ëndrave tua, le të themi? Shikoj çik, unë besoj shumë në kimi, që do të thotë, nuk do të ketë ndonjë karakteristikë të veçantë, thjesht do të ndodhi, le të ndodhi. E nuk është tani për lidhje serioze ose hajde nisim diçka, e kupton? Vjen çdo gjë me mosh, me kohë, çdo gjë ka kohën e vet, kështu që mendoj që okej, okay, si do të vi? Si të vi? Si e imagjinon dasmën tënde dhe a do t'i ftoje këto vajza që ke dalë tek përputhen? Shiko, unë realisht aty brenda e kam theksuar edhe disa herë të tjera që nuk kam vajt për misi, kam vajt për diçka tjetër, por për ata që kam miq, edhe mi kesha normalisht që do t'i ftoj, pse jo? Po kam shumë pak. Shumë mirë. Dhe dhurata më e shtrenjtë që i ke dedikuar një vajze apo një gest romantik që ti ke dalë pak nga vetja, le të themi, ose je romantik gjithkohë. Si është Fationi? Ideja është që unë nuk dua të shes më në këtë lloj gjë, sepse mi kanë marrë shumë për keq, dhurata më shtrenjtë diçka, më në kështu. Por mundohem të jem romantik, po jo me fjalë, jam shumë i sikletshëm me fjalë, me vepra, çdo gjë. Me vepra, shumë mirë, so vepra duhen sot. Me kë vajzë VIP shqiptare do të bëje gol, pra që ti do ta ftoje në një takim? E mbaj sekret për momentin. Fation, na mbyte Fation, na trego mo, na thuaj gjithë ato goca VIP që kemi ne, gjithë ato goca të bukura. Ka shumë të bukura. Thuaj se nuk po ja, nuk po na shef njëri, jemi në orar shumë të vonë. Ditësem që si fizik, më pëlqen një gocë, do më thonë me që më bërë këtë pyetje, po më vjen me mua natyrshëm, një është te Diella Shqiptare, mund ta quaj? Është në një pjesë aty të emisionit. E përshëndesim dhe të pëlqen Fationi, ha? Mirë. Atëherë, na thuaj hapur emrin e secilës konkurrente. Se ishte e thash gabim te Diell. Te Diell, po kush është kjo më? E pra kaq. Ore, disa goca ka te Diell, je tregu i poshtër. Pra. Hajde, na thuaj gërmën e parë. Gërmën e parë. Da. Dë, Dea! Jo, s'pash dhe. Okej. Na thuaj hapur emrin e secilës konkurrente nga kepi i tundimeve apo përputhen që ja dedikon këto fjalët këtu, më e bukura ose më seksi? Ana Kauri. Ana Kauri, më djallëzorja dhe më shtirura? Janë shumë. Po, na veçon një mërë e Fation. Janë shumë, nuk po më ndërmanë ndonjë për momentin. Fation. Realisht. Mirë, okej. Okay. Do krijoja një lidhje serioze me kë? Nëse do ta kisha një në mendje, do ta kisha krijuar, do isha tentuar për ta krijuar. Okej. Okay. Do kaloja vetëm një natë. Ka shumë. Ka shumë dhe këtu, ha? Mirë. Me cilën nga vajzat që janë tani në përputhen, ti mendon se do të ishe përputhur? Me asnjë. Me asnjë. Po. Të kanë trathuar apo ke trathuar Fation? Tani kam trathuar. Ke trathuar. Nuk di a jam trathuar apo, por me dijen time jo. Po pse ke trathuar më djalë? Besoj që nuk mund ta quaj gabim ose faj, por që ndolli, s'kam çati bëj tani. Kam qenë dhe i vogël. Kam qenë dhe adoleshente, ka qenë ajo periudha që të gjithë shoqërinë çunat e kanë çikë si hobi diçka dhe më kapi dhe mua i moment, por shqyr që kanë vënë mend. Shqyr që vënë mend. Në rrjet flitet që do të futesh në Big Brother VIP
2, si që ndronë e vërteta Fatjon për ta përmbyllur? Këte kam parë dhe unë, por që mbetet për të parë. Ka ardhur të një ftesë? Shohim vjetorin janari. Shohim, okej. Mirë, faleminderit Fatjon që u tregove i drejt për drejt në këndin e së vërtetës. Ndërkohë unë do doja të bëja një sugjerim ty dhe gjithë publikut në fakt. Është momenti i Beauty Point, ju prezentojmë një parfum Versace Eros, një aromë që personifikon guxim dhe pasion. Një aromë sensuale që bashkohet me notat orientale dhe të fresta, duke krijuar një parfum të fuqishëm që t'jep ndjesinë e Erosit, që njihet si perëndia e dashurisë në fakt. Gjithashtu ky parfum është në përputhje me parimet vegane, nuk përmban produkte shtazore ose derivate të tyre. Kështu që Versace Eros nga Beauty Point është ka ulje patjetër.